E gjitha kjo bëhet për ta kuptuar publiku, për të zhvaliduar, për të zhvlerësuar qëndrimet që mund të kenë kritike partnerët e huaj, kryesisht Ambasada e Shtetit Bashkuar të Amerikës, për pavarësinë e gjyqësorit në Shqipëri dhe për mos ndërhyrjen e qeverisë në punët e institucioneve të drejtësisë. Pra e gjithë tentativa është për t'i dhënë një mesazh të qartë SPAK-ut dhe BKH-s, sikundër ja dha Edi Rama pak muaj më parë që mos guxoni të afroheni tek telefoni im, për t'i dhënë një mesazh që ju nuk mund të afroheni tek zyra e kryeministrit për të hetuar kryeministrin. Pse Arnold? Janë disa çështje të cilat kryeministri i ka të hapura në SPAK. Është inceneratori i Tiranës, ku ai ka firmosur në një rast unikat në botë 8% pikëve bonusit, ja ka dhënë një kompanie që nuk ekzistonte në dhjetor të vitit 2016 për një kompani Integrated Energy BV SHPK, e cila u themelua 8 muaj më vonë nga firma e Edi Ramës. Vetëm me këtë fakt Edi Rama sot duhet ikte nga zyra e kryeministrit. Shto këtu Ekoparkun, aferën e tij familjare personale në Durrës. Shto këtu Akshin, kopshin e tij personal. Shto këtu tunelin e Llogaras, që është ai urdhëruesi i vjedhjes së 50.000. E kuptoj. Jemi me lidhen me Belind Këlliçin nga Selia e Partisë Demokratike, u rikthyen këto momente. Këlliçi, duke u ndalur tek ajo që po thoni në fakt edhe tek rasti i Ballukut, si ka mundësi Britania shkoi arrestoi princin, ndërkohë në Shqipëri po arrestojmë dot princeshën, nëse mund ta marrim kështu zonjën Belinda Balluku. Çfarë emri vendosni kësaj? Shiko, jo vetëm kaq, por po të shihni dhe reagimin e mbretit Charles, kur është pyetur për të vllajën, ka thënë që drejtësia të bëjë punën e saj dhe ai nuk ndërhyn në drejtësi. Dhe ndërkohë ky është Rama gjithmonë kështu thotë, drejtësia bën punën e saj. Jo, Serradhe nuk ka thënë, Serradhe ka mbajtur leksione për sovranitetin e ekzekutivit në raport me gjyqësorin.